Një ekspozit me 26 fotografi të fotografit të njohur shqiptar Roland Tasho, me personalitete të huaj të veshur me kostumet kombëtare shqiptare, është çelur në qytetin e Korçës me rastin e festave të 28 dhe 29 nëntorit. Cikli i personazheve të huaj me veshjet popullore të shumë krahinave është një motiv i njohur në fotografitë e Roland Tashos, një projekt gati 20 vjeçar, që nga ambasadore albanolog të njohur, si dhe personazhe të tjerë publik të politikës, artit, sportit e medias, janë fokus kusi i objektivit të Tashos. Këtë vit, për shkak të pandemis, gjetëm një formë tjetër të atmosferës dhe të festimeve të kse dita. Kam kënaqësin të kem në këtë ekspozit një nga emrat më të mëdhenj shqiptar të fotografisë, siç është Roland Tasho. Mjeshtri i cili nuk është i shquar vetëm për mënyrën e fotografimit, por dhe për konceptin dhe idetë që ai sjell në ekspozim. Si kjo që ne kemi sjell sot me rastin e festave. Të gjithë të huajt të veshur në petkun e kostumeve shqiptare tradicionale. Kjo na bën dy herë krenar dhe mbesoj që kjo ekspozitë ka arritur qëllimin dhe ka qenë një formë shumë e veçantë e të festuarit të kësaj dite. Në fakt unë besoj dhe ndjej që ai do të thotë që ne kemi parë shqipe të veshura shqip, por të huaj ta duan vendin ton, kjo e bën dy herë më të madhe Shqipërinë. Imazhet e mjaft të huajve të veshur me kostumet kombëtare shqiptare janë cilësuar si iniciative vyer e fotografit Tasho në ndërtimin e urave të komunikimit mes popujve. Ekspozita do të qëndrojë e hapur për publikun këtë fundjavë në ambientet e galerisë së bibliotekës së qytetit.